Sot do pregatis një ëmbëlsirë, neve nga Tirana i themi brushtull, pregatitet në zakonisht në këtë muaj, muajin mars. Si puna e ballakumeve, po ne kemi të Tiranës me miell misri, me vezë, bëni me fi, po tashi është ko situata e vështirë, nuk mund të gjej, unë do ta zëvendësoj me kos. Filloj me dy kokra vezë. Marë një gotë sheker, se mjeli i misrit e kërkon shekerin, është vetë që do pak sheker si ëmbëlsirë. Shekerin nuk e kam pudur, po e kam kështu sheker të imën dhe këtë mundon pak në rafjen e vezës me shekerin, do e mbaj qerekore. Filloj nga puna. Në fillim avash, pastaj rritim shekerin. Marë cipën e një portokalli për ta lëshu si aromë dhe si ngjyrë, se mjellin e misrit nuk munda me gjetë të verdhë dhe është i bardhë, e përdor dhe si ngjyrus dhe si aromë. Kosin. Ka marrë të 300 gram kos. Një filxhan kafe me majë me miell gruri. Kjo është miell gruri. Përzi, gjithmonë nga poshtë lartë, nësë lidhet brune, ka marrë 400 gram miell misri, po të masë do të përdorë avash avash dërsa të lidhet brune. Kur ti ta mami shkrifët brune, do e ndërprej. Katër lukë gjelle me gjallë të marë. Është i ftohtë. Dhe ja hedhë pjesë pjesë të hedhë dhe mjellin. Prap me mjellin. Vazhdoj dhe me gjallë. Edhe dhe pak fare, në shtih edhe dhe një kryrës brumi, gjithmon të ja hedhë në fund, se që të ketë mundësi të fryet sa më mirë, e përdi gjithmon nga poshtë lartë. Masa shumë në dhejme, nuk e pranonë të pjesën tjetër. Brumi është i shkrifët, i derdhur. Një tavë mesatare, qelqi, e kam bërgati, e kam pudros me miell gruri edhe me gjallë poshtë dhe e derdhur.
brustulli është gati ose redhamia e mirë misli. Ta shke e fus me 180 grad për 25 minuta. Brustulli në mzora në fura është bë dhe shumë e pasur.